Prenotimet për të pushuar në Bregdetin Shqiptar tashmë kanë filluar. Agjencitë turistike kanë bërë gati paketat e tyre për kosovarët që kanë vendosur t'ia mësynë Shqipërisë. Këtë verë, sipas organizatorëve të pushimeve, pritet fluks më i madh i turistëve që do të pushojnë në Bregdetin Shqiptar. Edhe këtë vit Eurocoa ka oferta mjaft mira për Shqipëri, tu përfshi hotelet që të cilat gjenden në Durrës, në Vlorë, Saranë dhe në Dërmi, për një pjesë që vizitohen më shumë tipi kosovarëve. Edhe po presim një fluks mjaft madh njerëzve të cilët do të vizitojnë Shqipërinë këtë vit për shkak të hapjes rrugës së drejtë. Autostrada Morin-Durrës, të cilës i ka mbetur edhe shumë pak kohë për të funksionalizuar plotësisht, konsiderohet njëra ndër epërsitë e këtij sezoni, krahasuar me vitet e kaluara. Shqipëria, pasioni im. Për herë të parë, shteti shqiptar ka filluar edhe transmetimin e spoteve në televizionet kosovare për të promovuar bukurinë turistike të Shqipërisë. Njëri prej tyre transmetohet edhe në Klan Kosova. Me gjithë këtë, organizatorët e pushimeve kërkojnë edhe më shumë promovim të turizmit në Kosovë. Sa i përket marketingu, reklamave, dhe më thonë nuk është bo mjaftë. Por unë mendoj që është edhe një gjotë tjetër dhe më erëndësishme që Shqipëria duhet të punoj jashtëzakonisht e shumë. Çmimet për një natë qëndrimi në Bregdetin Shqiptar i përcakton niveli ofrimit të shërbimeve. Ato fillojnë nga 20 e deri në 40 euro për natë.